Mediat Macedonase të afërta me VMRO do pëmënen kanë vazhduar dhe sot të raportojnë për mënyrën e procedimit të rasteve të Hagës pranë gjykatave të Suedis. Një e përdiqme Macedonase ka e shkruar gjesë së rastet e Hagës ku ngarkohet kreu e QK-s mund të rihapë në Suedi fal një dispozitë të kodit penal që lejon gjykimin e veprave nga sfera e krimeve të luftës. Si pas artikullit të sotëm të gazetës, lëndët mund të procedohen me iniciativ të familjarve të dëvrarve dhe të dëmtuarve në 4 rastet e ndodhura në vitin 2001. Paralelisht, media që ndjekin linjën redakcionale pro-VMRO do PMNE-s kanë filluar edhe një fushat anti-NATO dhe anti-BE, duke shkruar për mangësit dhe dobësit e integrimit. Lidhur me këto zhvidime ka bërë një reagim në Facebook deputetja e BDI-s Ermira Mehmeti Devaja. Nëse vazhdojmë të kryojmë opinionin publik se nuk na duhet NATO, nuk na duhet Unioni Europian, por na duhet rihapje rasteve të Hagës, nuk e shoh se ku do të arrijmë, ka shkruar Devaja. Në blokun tjetër prej ku mendohet se vinë zërat për rihapje në rasteve të Hagës, nuk ka asnjë koment zyrtar. Deputetë të VMRO do PMNE-s nuk pranojnë të bëjnë deklarata lidhur me artikut e një pas njëshëm të gazetave Macedonase. Journal Plus ka shkruar në numrin e sotëm të saj se VMRO do PMNE synon të prish raportet me partnerin e koalicionit dhe të organizojë zgjedhjet e parakoshme.